ne dhe o mos i ban të reflektoj. Natën e krisht janë të gjithë të kryshterë. Me këto fjale ka përshkruar i mzot Rok Mirdita në të najt ilvatare, atmosferën e krisht në Shqipëri dhe festimet që po shëqërojnë këtë datë të shend. Sikur se zakonisht, atmosfera e lindjeve është diqa e veçantë. Si si alë nga të gjitha festat e kremtimet të tjera, dikush ka thonë sikur se natën e krisht të gjithë janë të kryshterë dhe të gjithë kremtojnë kryshlindje, e për spakut për një mramje, për një natë. Këtë vit, vëmendja e kishës katolike do tjetë e përqëndruar mësë shumë ti tek familja, duke qënë se ajo po përbalet me sfida më të ndërlikuara se vitet e më pashme. Ashtë familja dhe këtu ashtë përqëndruar të gjithë vëmendja e atit shajt, teologëve, e përqëndruar, bareve shpirtëror, i pëshkveve, mështarve të gjithë të atyre që janë të angazhumë, pra në këtë vreshtën e këjtë që i quim ne, është familja. Imzot, Rok Mirdita nuk ka haruar të japë edhe urimin dhe mesajin e ti për të gjithë shqiptarët. Urimi karakteristik i kryshlindjeve ashtë pacha. Pacha të cilën e kanë lejmruar shpirëtëra qëllorë me shpëllën e të betërhemit natën e lindjes e kryshtit. Pach, mirësi, durim tolerans, uh, kohë kur njerëzit falin, janë të predisponu me falë dhe me kërku falje. Dhe që kjo të uh, përhapet në tërë në të gjitha trojet tona shqiptare, në të gjitha familjet tona, në tërë Shqiprin, të rritet me rinin ton dhe ta përsjallin, ta shëqëroj, vazhdimisht bunin e djerësën e shqiptarve, ku do që ata ja gjinën, ku do që i punojnë. Dhe me këto fjalë, për shumat kreshnikë. Intervistën e plotë do ta ndiqni sonte në TNT Ilvatare ora 21 ku i m Rok Mirdita prek edhe çështjen e ngritjes së fotove të diktatorit Hoxha gjat festimeve të çlirimit dhe debatin e ngritur së fundmi për hapjen dosjeve dhe bashkpunëtorëve të sigurisë së shtetit.